dëshmoj para Zotit edhe para profetit alayhiselam që unë e besoj këtë gjë. Jam shumë e bindur që profeti alayhiselam kurrë nuk do martonte me një vajzë të mitur. Sa për sqarim, bazuar në Islam, Meryem Elumi sapo bëri shirk sepse dëshmon përpara Muhamedit duke i dhënë atij veti hyjnore. Gjithsesi, muslimanët nuk ndalojnë duke e mbrojtur profetin e tyre përveç pedofi. Në një video të fundit të publikuar nga Meryem Elumi të titulluar, a është martuar profeti me Aishen nën vjeçare, mësoni të vërtetën. Ajo mundohet të na tregoj se brenda vet Buhariut ka kontradikta. Dhe sipas disa llogarive që Meryemi ja bën rezulton se sipas saj Aisha nuk ka qenë nën vjeçe, kur profeti i tyre 53 vjeçar hipi mbi të dhe kreu marrëdhënie seksuale. Ajo thotë se fajin për këtë gjë e kanë muslimanët që e kanë kthyer Buhariun në idhull dhe besojnë gjithçka që ai ka shkruar. Është krijuar një idhull i vërtet në fen islame, i cili quhet do me thënë ky person dhe ky dietar Buhariu. Shkurtimisht do të shohim hadithet e Buhariut ku përmendet fakti se Aisha ishte 9 vjeçe kur Muhamedi 53 vjeçar kreu marrëdhënie seksuale me të. Këtë e shohim në hadithin me numër 3894 ku lexojmë: transmeton Aisha, kontrata ime e martesës, dasmës, me profetin u shkrua kur isha një vajzë 6 vjeçare. Ne erdhëm në Al-Medin dhe zbritëm në vendin e Bari Al-Harith bin Kazraj. Pastaj u sëmura dhe më ran flokët. Më vonë, flokët më rritën për sëri dhe nëna ime, Raman, erdi të kundë të kësa isha duke luajtur në një lëkundë se me disa nga shoqet e mija. Ajo më thiri dhe unë shkova të kajo, duke mos ditur se qëfar donë të më bënde. Ajo më kapi për dore dhe më bëri të qëndroja të dera e shtëpis. Atëherë mbeta pa frym dhe kur frymëmarrja ime u bë normale, ajo mori pak ujë dhe më fërkoj fytyrën dhe kokën me të. Pastaj ajo më futi në shtëpi. Aty në shtëpi bash disa gra ensari të cilat më thanë: urimet më të mira dhe bekimet e Allahut dhe fat të mbar. Pastaj ajo më besoi tek ato dhe ato më përgatitën për martesë. Pa pritur i dërguar i Allahut erdhi tek unë në dreg dhe nëna ime më dorëzoi tek ai, dhe në atë kohë unë isha një vajzë 9 vjeçare. Pra këtu e shohim qartë se ishte 9 vjeçe. Po ashtu në këtë hadith shohim dhe një detaj tjetër. Aisha ishte duke luajtur, fakt ky që tregon se Aishës nuk i kishin filluar ende ciklet menstruale, pasi në këtë periudhë vajzave që ju kishin ardhur menstruacionet nuk lejoheshin që të luanin. Vazhdojmë më tej. Në hadithin me numër 3896 lexojmë: nënshkroi kontratën martësore kur ajo ishte një vajzë 6 vjeçare dhe konsumoi martesën kur ajo ishte 9 vjeçe. Në hadithin me numër 5133 lexojmë: Aisha tha se profeti shkroi kontratën martësore me të kur ajo ishte 6 vjeçe dhe ai konsumoi martesën e tij kur ajo ishte 9 vjeçe. Në hadithin me numër 5134 lexojmë: profeti nënshkroi kontratën martësore me të kur ajo ishte 6 vjeçe dhe ai konsumoi martesën e tij kur ajo ishte 9 vjeçe. Në hadithin me numër 5158 lexojmë: profeti shkroi kontratën martësore me Aishën kur ajo ishte 6 vjeçe dhe e konsumoi martesën e tij me të ndërkohë që ajo ishte 9 vjeçe. Por përveç Buhariut, historinë e profetit të muslimanëve 53 vjeçar, që filloi të kryente marrëdhënie me vajzën 9 vjeçare, e gjejmë dhe tek hadithet e muslimin. Tek hadithi me numër 3479 lexojmë: i dërguari i Allahut u martua me mua kur unë isha 6 vjeçe dhe ai jetoi me mua kur unë isha 9 vjeçe. Në hadithin me numër 3480 lexojmë: profeti u martua me mua kur unë isha 6 vjeçe dhe konsumoi martesën me mua kur unë isha 9 vjeçe. Në hadithin me numër 3481 lexojmë: u transmetua nga Aisha se profeti u martua me të, kur ajo ishte 7 vjeqe dhe ajo u qua tek ai sinuse kur ajo ishte 9 vjeqe dhe ajo mori kukullat e saj me vete. Pra dhe në këtë hadith shohim se Aishës nuk i kishte filluar ende cikli menstrual pasi vazhdon të mbante lodrat e saj me vete. Në hadithin me numër 3482 lexojmë: transmetuar nga Aisha se i dërguar i Allahut u martua me të kur ajo ishte 6 vjeqe dhe konsumoi martesën me të kur ajo ishte 9 vjeqe. Po ashtu tek hadithet e Tirmidhit shohim një fakt tjetër që tregon situatën e vajzave të mitura në Islam. Në hadithin me numër 1109 thuhet: i dërguar i Allahut tha: një jetime duhet të pyetet për veten e saj, dhe nëse ajo qëndron e heshtur kjo është lejimi i saj, dhe nëse ajo nuk pranon, atëherë mos e autorizoni martesën për të.
Pra sipas këtij hadithi, nëse një vajzë e vogël jetime pyetet a do të martohesh me një burrë të rritur dhe ajo nuk përgjigjet, kjo merret si punë nga ana e saj. Pra nëse ju jeni një burrë 50 vjeçar dhe pyesni një vajzë 5 ose 6 vjeçare apo dhe 9 vjeçe, nëse do të martohet me të, dhe ajo nuk përgjigjet sepse një 6 vjeçare as nuk e di se çdo të thotë saktësisht martesë, atëherë kjo merret si konfirmim nga ana e saj. Neveria nuk ka fund në Islam. Madje në fund të këtij hadithi thuhet se nëse vajza ka mbushur 9 vjeçe, ajo nuk ka të drejtë të lejoj apo të mohoj martesën. Ata argumentuan duke përdorur hadithin e Aishës se profeti konsumoi martesën e tij me atë, kur ajo ishte 9 vjeçe, dhe se Aisha kishte thënë, kur një vajzë bëhet 9 vjeçe atëherë ajo është një grua. Vazhdojmë më tej me hadithet e Ebu Davudit. Në hadithin me numër 4933 lexojmë: I dërguari i Allahut u martua me mua kur unë isha 7 ose 6 vjeçe. Më pas unë u dërgova tek i dërguari i Allahut dhe ai konsumoi martesën me mua kur unë isha 9 vjeçe. Në hadithin me numër 4935 lexojmë: Kur ne erdhëm me Muhamedin, disa gra erdhën tek unë ndërkohë që unë po luaja në shilarse dhe flokët më shkonin deri tek veshët. Ato më morën dhe më përgatitën dhe më zbukuruan. Pastaj ato më çuan tek i dërguari i Allahut dhe ai konsumoi martesën me mua kur unë isha 9 vjeçë. Tek hadithet e Ibn Majes, në hadithin me numër 1877 lexojmë: Profeti u martua me Aishën kur ajo ishte 7 vjeçë dhe konsumoi martesën me të kur ajo ishte 9 vjeçë. Tek hadithet e An-Nasait po ashtu raportohet për këtë fakt. Në hadithin me numër 3259 lexojmë: Aisha tha, lajmëtari i Allahut u martua me mua kur unë isha 9 vjeçë dhe jetoi me mua për 9 vite. Në hadithin me numër 3380 lexojmë: Aisha tha, lajmëtari i Allahut u martua me mua kur unë isha 6 vjeçë dhe konsumoi martesën me mua kur unë isha 9 vjeçë dhe unë luaja me kukulla. Përsëri na dalin në skenë kukullat. Në hadithin me numër 3381 lexojmë: Aisha tha, lajmëtari i Allahut u martua me mua kur unë isha 6 vjeçë dhe konsumoi martesën me mua kur unë isha 9 vjeçë. Gjithashtu raportim për martesën e Muhamedit 53 vjeçar me Aishën 9 vjeçare gjejmë dhe tek historia e Al-Tabarit. Në volumin 9, në faqen 128 lexojmë: Lajmëtari i Allahut nuk u martua me ndonjë grua tjetër gjatë jetës së Hatixhes derisa ajo vdiq. Kur ajo vdiq, i dërguari i Allahut u martua, por ka diskutime se cila ishte e para me të cilën ai u martua pas Hatixhes. Disa thonë se ishte Aisha bin Ebu Bekr el-Sidik, ndërsa të tjerë thonë se ishte Sauda bin Zama bin Kais bin Abdul bin Nasr. Sa për Aishën, kur ajo u martua, ajo ishte shumë e re dhe nuk ishte akoma gati për të konsumuar martesën, ndërsa Sauda kishte qenë e martuar. Se sa e re ishte Aisha, në vazhdim na jepet shpjegimi. Ajo ishte 6 vjeçe kur profeti u martua me të në Shaval, në vitin e 10 të misionit të tij. Martesa u konsumua në Shaval në Medin kur ajo ishte 9 vjeçe. Po ashtu në faqen 130 dhe në faqen 131 të volumit 9 të Al-Tabarit lexojmë: Aisha thotë: Erdhëm në Medin dhe Ebu Bekri mori një banes në El Sunk në mesin e Benu El Harith bin El Kazraj. I dërguar i Allahut erdhi në shtëpinë tonë dhe rreth tij u mblodhën burra e gra nga ansarët. Nëna ime erdhi tek unë ndërsa unë po lëkundesha në një shilarse ndërmjet dy degëve dhe më zbriti që aty. Gjumajma, dadoja ime, erdhi dhe ma fshiu fytyrën me pak ujë dhe filloi të më drejtonte. Kur unë isha te dera, ajo ndaloi në mënyrë që unë të merja frymë. Më pas më futën brenda, ndërsa i dërguar i Allahut ishte ulur në një shtrat në shtëpinë tonë. Nëna ime më bëri t'i ulem në prehër dhe tha: "Këta janë të afërmit e tu. Zoti të bekoft me ta dhe i bekoft ata me ty." Pastaj burrat dhe grat u ngritën dhe u larguan. I dërguari i Allahut e konsumoi martesën e tij me mua në shtëpinë time kur isha 9 vjeçë. Për mua nuk u therr as deve as dele. Vetëm Sad bin Ubideja dërgoi një tas me ushqim të cilin ja dërgonte të dërguarit të Allahut. Për sa i përket faktit se Aisha ishte 9 vjeçë kur Muhamedi 53 vjeçar kreu marrëdhënie seksuale me të, provat janë të panumërta. Ajo që është e neveritshme është fakti se muslimanët në perëndim vazhdojnë që të gënjejnë për të mbrojtur profetin e tyre pedofil, ndërkohë në vendet ku shëriati, do me thënë ligji islamik, është në fuqi. Praktika që burrat e rritur martohen me vajzat të mitura është diçka krejt normale. Ndërkohë predikuesit e islamit këtu në Shqipëri janë aq të paskrupullt në gënjeshtrat e tyre, sa që nxjerrin dhe fëmijët e tyre për t'i bërë sa më të besueshme mashtrimet e tyre. Duam të shtojmë dhe një fakt tjetër në lidhje me martesat e burrave të rritur me vajzat e mitura. Vetë Kurani në mënyrë të tërthorë e ligjëron martesën me fëmijë. Këtë e lexojmë në vargun 4 të surës e Talak, të surës 65. Në këtë varg lexojmë:
E për ato gratë tuaja të cilave u është ndërprer cikli mujor, menstruacioni, nëse nuk e keni ditur, koha e pritjes së tyre është 3 muaj, e ashtu dhe ato që ende nuk kanë pasur menstruacione. Në këtë varg, Allahu shpjegon se nëse doni që të ndaheni nga një grua që ju keni, duhet të prisni 3 muaj për ato gra që i është ndërprer cikli i menstruacioneve. Dhe më tej vazhdon të shpjegoj se po e njëjta periudhë është e vlefshme dhe për ato gra që nuk kanë pasur menstruacione, do me thënë për vajzat minorene. Pra Allahu thot se jo vetëm që nuk është ndaluar të martoheni me vajza minorene, por tregon dhe mënyrën se si t'ja bëjnë burrat musliman që dëshirojnë të ndahen nga këta fëmijë, pasi kanë kryer marrëdhënie seksuale me to. Por për te gjithë kësaj neverie, predikuesit musliman vazhdojnë të mbrojnë Muhamedin dhe thonë që kundërshtarët e islamit i shpikin këto gjëra. Megjithatë, për të gjitha gjërave logjike që Merje me Lumi thot në këtë video, pjesa më logjike është që e quan Muhamedin të sëmur dhe anormal. Nga ana e logjikës dhe nga ana, dhe më thënë, e ndjesis, unë si prind dhe ai që kishtë dhe si motër. Dhe askush nuk mund të pranon të këtë gjë. Dhe besoj që edhe ju, dhe më thënë, që se keni një vajzë të vogël, edhe ju vinte një person i tillë, do ta quanit atë të sëmur apo jo? Do ta quanit atë anormale apo jo?